Vetura e presidencës e sollit të parin e këti institucioni Hashim Thaqi në njërin prej lokaleve në Prishtinë. Më pas erdhi edhe kryetari i PDK-s Kadri Veseli. E pak minuta më vonë këtu u pa edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj. Të tre brenda këti lokali qëndruan rreth një orë. E pasi e përfunduar mëngjesin, si që shihen në këto pamje të Index Online, tre liderët dolën daras nga takimi. Tha që nuk tregoi arsye pse u takuan. E njëjtu deklarua edhe kreu i PDK-s Kadri Veseli. Me gjithat Ramush Haradina i dha më shumë informacione përfshir këtu edhe atë për postin e presidentit. Kërku e një takim shatë mëngjes, të që dojnë për këtë zhvillime në vend, pra edhe politike, edhe ishënare, gjitha to që e preshin në vendin është më rëndësi që të ketë konsultativat ndërshjela në mes gjithë venere në Kosovë. Qështja e presidentit është njëra ndër tema që ka krijuar tension në koalicionin qeveresës, LDK AK Nisma. Ndërkohë akt akuza ndaj presidentit tha që kryetarit e PDK-s Kadri Veseli pritet që deri të shtunën të konfirmohet apo të hedhet poshtë nga gjyqtari i procedurës paraprake.